Nën masa të rrepta sigurie dhe me një kordon të forcave të FNSH-s së shoqëruar për në gjykatën e Shkodrës, Jozef Mujeci, 21 vjeçari, ekzekutoi 3 ditë më parë me një plumb në kokë bashkëshatarin e tij, Genc Mhillaj. Ngjarja ndolli në malin e Jushit në Bushat, pas një konflikti verbal e fizik që kishte ndollur pak ditë më parë mes të dyve. Në sallën e gjyqit nuk janë lejuar as familjare, as me pak mediat, seansa ka zgjatur vetëm pak minuta, pasi siç mësohet, 21 vjeçari ka pranuar autorsinë e krimit, ndërkaq mësohet se policia ka shpallur në kërkim dy kushërinte të Riut, të cilët dyshohet se kanë ndihmuar të largohet nga vendngjarja për ta lënë në zonat e malësisë së madhe, ku arrestua 12 orë pas kërkimeve të policisë. Gjykata ka dhënë masën e sigurisë, arrest me burg për Jozef Mujecin, i cili pas 10 ditësh do të paraqitet në gjykatën e apelit për vendimin. Për më se 15 minuta deri në largimin e të Riut nga gjykata, drejt çelive të burgut, është bllokuar trafiku në rrugën pranë gjykatës.